Te sa do të një gjithmonë në fuqishme. Ka disa çështje të përreta që dua t'i sjell në vendin tuaj. Çështje që ka plasur skandali që ka plasur me dy koncesionet e Hajdutris, të ashtu quajturat PPP të Milot Baldre dhe Vlora Orikum, kërkon vëmendjen maksimale të mundshme edhe nga ju si gazetar. Bëhet fjalë për një aferë të tmerrshme korruptive. Tek ajo e Milot Baldrenit duan të bëjnë shqiptarët të paguajnë një çmim deri 5 herë më të lartë se çmimi real. Pra të vjedhin, si i thonë, me një të rënd lapsit, me një firë mbi 200 milion euro nga taksa paguesit shqiptarë. Një shumë jo e vogël planifikohet të vidhet me Vlorë Orikum. Ka një analist të plot të dëmit ekonomik që kjo i sjell buxhetit shtetit, pra parave të shqiptarëve, dhe në momentin që është bërë kjo analizë, siç keni parë, është përshpejtuar procesi i rrëzimit të dekreteve të presidentit Meta dhe futja e përshpejtuar e këtyre dy koncesioneve për t'i rimiratuar në atë që tashmë është fare qartë noteri Hajdutris, landfilli i Republikës. Këtu pra ka dy gjëra. E para ka që ky nuk heq dorë nga grabitja dhe vjedhja, nuk ka plan tjetër. As ky njeri, as kupola ti përveç vjedhjes dhe grabitjes shqiptarëve. S'ka asnjë politik, nuk ofron asgjë tjetër përveç se të vjedh sa të mundet deri në çastin e fundit që është aty. E dyta, që është fare e qartë, është se kjo ndërtesa që ndodhet prapa se liston, që duhet ishte vendi ku kontrollohet, frenohet dhe kufizohet pushteti, është kthyer në një noter të Hajdutrisë. Kësaj shqiptarët i thonë, me një metaforë, vjedhje me ligjë. Ligji po bëhet për të vjedhur. Po bëhet që ata që kanë firmosur këtë vjedhje mos shkojnë para drejtësisë, mos shkojnë në burg, siç do të shkonin në çdo vend tjetër normal. Kjo vërteton atë që kemi thënë prej kohësh, që me Edi Ramën nuk ka dhe nuk do të ketë as zhvillim, as mirëqenie, as punësim, por do të ketë vetëm vjedhje dhe grabitje. Ndaj, sa më shpejt ta largojmë këtë qeveri dhe këtë kryeministër Hajdut, që përdor një nga atë që do të ishte institucioni kryesor i përfaqësimit njerëzve, thjesht një noter hajdutrie, aq më mirë do të jetë për njerëzit, aq më shpejt do të mund t'i kthejmë këto para në investime që hapin vende pune, që ndihmojnë të varfrit, të pamundurit dhe që nxjerrin vendin nga kriza e thellë ekonomike që ka pllakosur vetëm dhe vetëm për shkak të grabitjes dhe vjedhjes nga kjo qeveri. Ky është një nga shqetësimet kryesore të kësaj jave, natyrisht nuk është asgjë re, por jemi të vendosur ta denoncojmë deri në fund këtë aferë, sikundër të mbajmë shënim kudo që bëhet pjesë e kësaj skeme pandëshkueshmërie dhe vjedhje, qofshin këta pseudodeputet, qofshin prokuror apo punonjës të drejtësisë. Një gjë është e sigurt, nuk kam për t'i marrë dot këto para të shqiptarëve. Nuk kam për të gëzuar dot qindra milion vjedhje, sepse një nga zotimet kryesore të opozitës, të Partisë Demokratike dhe të mia personalisht, është anullimi i çdo pseudo PPP-je dhe koncesioni korruptiv, ndjekja e parave të shqiptarëve kudo që ti kenë marrë dhe kudo që ti kenë çuar, qofshin oligarkët që kanë përfituar këto PPP, qofshin politikanët e korruptuar që ju kanë dhënë, konfiskimi i tyre dhe rikthimi i tyre te qytetarët shqiptarë. Ju faleminderit.